fëmijët dhe bota e tyre e magjishme. Është mrekullueshme të merresh me fëmijët dhe të edukosh këtë brez të ri. Unë vërtet jam edukatore e re, po me zipres që ti takoj këta fëmijë. Kalamaja! Unë sa të bukur e kemi edukatore. Unë jam edukatoria e re. Pa pas kemi dede edukatorje. Sa e bukur edukatoria. Bashk doja kalojmë shumë mirë, Kalamaja. Edhe në shumë mirë doja kalojmë. Po si keni emrat ju, Kalamaja? Tregu jam edukatoris. Unë jam Toli. Kuse unë nuk jam Toli. Unë jam Soli. Pa, Toli. Bravo, shumë mirë. Po ku keni lindur ju, Kalamaja? Unë kam ditë maternitet. Kuse unë kam lidur në Zetor. Po si në Zetor të keqin në edukatori aty? Po, mami kishin një vajtu për weekend këta, dhe mami kishin bërtitu fshatarët plasën nujrat, dhe... Po atje nuk ishte ambulancë, edhe... Edhe ujti. Më morën mua, gjaxin i metin, tjeta një meten, edhe babin edhe vajtëm jypëm në Zetor. Po. Po mami, ku ishte? Me mua, më kishte brënda, mami. Po të ta tukatore? Më shpja. Të cotë qëli është me atë partinë, kështu? Unë jam me përdën, unë. Po, me përdën. Me për partinë demokratikë, am unë. Unë jam me përsen. Jo, kështu. Po, me përsen e ti. Po, mos jetë, mos ishte nëse ia, na, nuk menit ju e. Po, Kalamaja, jo, kështu. Jo kështu, ju nuk duhet të mësoni partit, ju duhet të mësoni lodra, ju duhet të mësoni lojra. Pa, edukatore, dhe jo, e di që kam hobi unë? Më thuaj, zemrës tënde. E gjendot ti? Që ke hobi ti? E gjendot ti? Ha, Toli. Hobi, jam Soli, jam Toli. Soli, Soli. Soli, ky është Toli. Ky është Toli, unë jam Soli, ti e tjere edukatoria. Dhe jo, hobi më është Gjagji Sali Berisha. Pa, ndërsa unë kam dy hobe. Po, kam Edi Ramën edhe Sajbir Tahirin. Po, tita edukatore, po. Po, jo, ju keqen zysha, jo kështu, nuk duhet, ju jeni të vegjel. Ju duhet të mësoni, të ledzoni, të zhvilloheni, sepse vetëm kështu do jeni arsmja. Pa tregojni tita edukatores në një histori të bukur, me lule, me kam. Toli, kur ka vajtur Toli të kopshë zoologjik. Po, e dinti. Pa tregojnë të edukatores ti. O, tita edukatore. Thuaj. Ku isha me babin tim, ke kopshë zoologjik. Po, doli a i gjaci edhe në pa mu. Ua, thaj sa i mirë, këj që ka ta mamë për majmun. Ma kishe sjellë për para, thaj do ta kishe marrë këtu. O, teta edukatoria, e di qaj i thot babi kure sjellë Tolin në kopësht? Qaj i thot? Pala e babës. Po jo kështu, po këto janë fjallë të pista, mot keqen teta edukatoria, nuk duhet kështu. Ne bashkë do mësojmë sa më shumë lojra, ju pëlqenë lojrat ju? Shumë, lojra ja pëlqenë shumë lojra, po. Po shikoni sa lojrat të bukura kemi ne këtu, po ne kemi lojrat, qëfar ju pëlqenë juve? Jo. Po kjo ju pëlqenë juve kjo? Jo. Po ju pëlqenë kuzhina? Jo. Po qa ju pëlqenë ju? Shikoni ashto? Në ndesën. Po mirë, nuk ju vjen turt ju vi, fëmijë të mbrapsht. Nuk bëjnë kështu fëmijët e mirë. Po ju duhet të rriteni që të bëjni të aftë, të mbajni, veten tuaj, familjen dhe të bëjni me... Me dashnore. Po, tita edukatore, po! To janë fjallë turpi, janë fjallë pis, nuk duhet kështu. Ju duhet të mësoni këngë, vjersha, sepse ne kemi festën e fund vitit. E dini që ne do të bëjmë një tablo të bukur? Po! Qëfar keni përgatitur ju? Po! Qëfar keni përgatitur? Po, edukatore, një kemi këngë. Keni këngë? Keni këngë. Pa të dëgjojtë edukatoria? Po.
Të edukatoria? Që është kjo? Ta këndojnë tani? Të këndojnë një këngën, ta të gjojnë të edukatoria dhe pa fejtë të vendosim të tabloja. Ta këndojnë tani? Po, zimra ime, po. Ta këndojnë? Ta të gjojnë. Me. Është punëtor dhe më gaxhan, rrinë në shtëpi hapuk të thekur, se nga puna e kanë hequr. Veshte dhe belina, luaj me makina, po kur s'kemi lekë, rrim edhe pa brekë. Veshte dhe belina, luaj me makina, po kur s'kemi lekë, rrim edhe pa brekë. Socialistën papi im, paki dobet morë shprim, është izjuat një do lek, puri rritur për pushtet. Veshte dhe belina, luaj me makina, po kur s'kemi lekë, rrime dhe pa brekë. Dytë ka dan koja, rruga qa tropoja, tina pa terena, legenga dhe pelena. Tete vjetë janë në pun, tete vjetë atafte në gjumë, e thot bukur dhe muzika, njerë ma i be, njerë ta i pa. Dytë ka dalboja, rruga që tropoja, tina ma terena, legenga dhe pelena. Dershe dhe pelina, luaj dhe makina, po ku s'kemi lekë, rrime dhe pa brekë. Edhe pse të vetën jemi, i lese jemi zakon, stuam lotra dhe muzik, ne duaj me zitën ton. Dete ka dalboja, rrugë ka troboja, dina ma terena, legenga dhe pegena. Dete dhe pegina, duaj me makina, po kur se mi leke, rrime dhe pa breke. Dete ka dalboja, rrugë ka troboja, dina ma terena, legenga dhe pegena. Ha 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 ha. Love.
quello come per asci da cucciare. Calimberi, calimberi, calimberi. Çdo kush prej nesh ka pasur rast, unë urojë që mos keni rast, për tjetër, por gjithsesi jeta e tillë është që na përplas me institucionin e drejtësisë, me gjykatat, me prokurorinë. Thuhet se ka korrupsion të theksuar në gjykata. Thuhet. Thonë, gojtë e liga që gjyqtarët, unë për vetëtime, stash gjë. Ju, thad gjë. Jo, e shikon, pra nuk ka korrupsion, themine. Që s'ka korrupsion, të dëgjojmë në një tjetër që akuzon kot drejtsinë dhe gjykatat në Shqipëri? Temi ynë gjysor ka shumë probleme. Ka gjykatë të cilët kanë mohuar drejtsinë qytetare, që përfshihen në akte korrupsioni. Nëse këtu flitet që të vënë një kryetar gjykatës, se dikush që ka dhënë fjalën do ta bëjë. Pa leadershipin e qeverisë, që betejë është thjesht në vetëm e pamundur. Dhe ne të gjithë dimë që ka disa gjyqtarë të korruptuar që në fakt sinqerisht duhet të ishin në burg tani. Që nuk e meritojnë pa diskutim, jo vetëm të jenë gjyqtar, jo vetëm të jenë prokuror, por meritojnë plotësisht të ndeshen me padi penal. Fuqia ndëshkuese është tërësisht e pamjoftueshme. A kemi ne gjyqtarë dhe prokurorë të korruptuar në sistemin tonë drejtësisë? Do ta thoja me zë të lartë, po. Nuk janë njerëzit që e korruptojnë sistemin. Është sistemi që i korrupton njerëzit. Orte cup, kjo këto, rëmë kon hup ditele, nuk mi prune për 10 dekika, si berë kom për të varë për di komsh. O, zëti kapter, me i pas marrë vetë ato di berë, njeni kisha me ta pruti e buri edhe jutë. O, mërho, se kena për ta pa, një këtë punë, kena për ta pa. Edhe... Kush deklaron që ka korrupsion në gjykata apo në prokurori? Presidenti i Republikës, kryeministri i Republikës, ambasadori amerikan. Tani se ambasadori amerikan është shumë i fuqishëm në Shqipëri. Kuptohet? Po mirë më njerëz. Çfarë kërkoni nga ne populli këtë unë nuk e kuptoj fare. Të thoni ju që ka korrupsion dhe videta çfarë nuk bëhet dhe qajeni ju na qajeni ne, çfarë të bëni të shkretët? Neve majtas, juve majtas ne, djathas juve djathas ne. Po doni ta zhbëni, e zhbëni vetë. I keni të gjitha instrumentat, kushtet tutën, ligjet i keni, kush e meriton, të iki nga puna, të vejt atje ku duhet të vej, ku qojnë të tjerët, të vejnë atje dhe shumë bukur, jam shumë i sigurt. Po të doj qefi juve, për 3 ditë e bëni Shqiprin lule, që kur dhe një qytetar të gjyqtarit i thotë, përsa ko mbaron punën vla, hajtë për 3 minuta se ka halë këtë tjetëri, kurse sot Shqiptari vete 18 vjeç në dyrët e gjykatës për punëpronash dhe mbaron gjyqin 80 vjeç. Zëri popull. Para pak ditësh, ambasadori amerikan në Shqipëri dhe presidenti i Republikës kanë deklaruar se disa nga gjyqtarët tan janë të korruptuar dhe meritojnë masën e ndëshkimit me burg. Si mendoni, si mund ta luftojmë korrupsionin? Zgjedhja duhet të vetë ligjit, zbatimi i ligjit. Vodhe rasu brenda. Korrupsioni luftohet me ligje të forta, por nuk zbatojnë ata që duhet të zbatojnë. Të gjithë janë korruptuar. Jo gjysmë, po të gjithë. Nuk e kush kanë të qash një hallë. Në gjyqë të sorolasin. Jam shumë optimiste në vetë, vete që shumë gjëra me këtë qeveri do vendose në vënd. Dronë shumë mashpër dhe me burg dhe të mjetë gjithë pasuria. Pik, mëroj, ben shemull, sepse mi për gazi botës. Patim një gjyqë, 3 vjetë nga kanë sjellë vërdalë. Na i morë dhe ato lekë që kishim edhe prapë sfituam do të gjë. Këtu po kape me fakte në dorë dhe nuk po donohen. Për mendimin tim s'ka shtet, as herë s'ka pas shtet, as s'ka për të patur, nuk kam besim fare. Mitën vetës me re në të qek, kështu ka qënë është dhe do të je. Pasar, pasar, pasar. Çabole, çabole, e mytë, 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 mytë bo, e mytë bo, e mytë bo, e mytë bo, e mytë bo.
tre policë shok të ngushtë, çdo mëngjes e nisnin bashk. Njëri merrte gjithë të termelin në ushqimin me vete, i pari merrte bukë dhe sallam. Gjithmonë jepte gruaja bukë dhe sallam me vete. Të dytit jepte bukë djathë domate. Të tretit jepte bukë dhe vezë të skuqur. Ditë parë, dytë e tretë, muaj i parë, dytë i tretë, viti i parë, dytë i tretë. I njëti ushqim. U tërbuan këta mirënitë dhe thanë, "Çfarë bëhet kështu?" Po unë i them gruas një mirë, po më ndroj një herë, mos më bukë me sallam, ajo pra bukë me sallam mua. Edhe unë kështu i them gruas time, mos më mua bukë djathë domate gjithmonë, më ndroj një herë se më plase, më hente. Edhe unë tha bukë vez vajta 3 vjet. Jo, tha dalim kështu. Në qoftë se edhe ditën tjetër, të nesërme, grat do na japin të njëjtin ushqim, ne do t'japim fund jetës. Të nesërme bukë me djathë domate, bukë me sallam tjetri, bukë me vezë skuqë ky tjetri. Një tatë bam bam. U fliju atë tre, për i natë grave, vajtën tre gratë atë duke qa. Më tha, ma mos mje bukë me salam, unë e kam fajnë, si androva. Edhe unë e kam fajnë, që si je pja gjithë muve të bukë me domate djathë, ta kështë ndruar. E treta, po mje ju e mojë. Po unë që fa i kam, po pse? Po i gjithë konë bukë me vesë të skuqura e bënde vetë. Trupa e Alë Pazar në skenë. Ju falenderoj që ishit me ne në Al Natën Mirë.